të heqë dorë nga arroganca, nga masat që tentojnë të shtypin opozitën parlament përmes përjashtimeve masive të deputetëve që nuk kanë bërë asgjë tjetër. Unë jam përjashtuar nga kuvendi, sepse nuk u lejova për 45 minuta pa patur asnjë pengesë ligjore të futem në sallën e seancave plenare. Dhe për shkak të këtij akti i kërkova llogari kryetares kuvendit për pengesën që i bëri deputetëve të opozitës. Vetëm për këtë shkak jam përjashtuar unë dhe kolegët e mi nga seancat plenare. Kjo tregon edhe një herë që për këtë parlament nuk ka më rregulla të shkruara, mjafton vetëm urdhri i palishëm i Edi Ramës dhe bandës së tij. Zoti Bardia, keni dini për një vizitë Antony Blinken në Shqipëri gjatë muajit të shkurt? Jo, nuk kam dini. O zoti Bardia, si komentoni ardhjën e Luizit Bashës sot në parlament? Besoj që edhe ju e pat, grupi parlamentar i Partisë Socialiste, ju jeni gazetar një pjesë që mbuloni grupin e PS-s, kishte shpërndar një mesaj që deputetët e majorancës duhet të paraqiteshin në seancë plenare në orën 9. Ndjek e qartje që disa deputet me mandat opozitar janë përgjigjur ti urdhri të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Realisht ndjek e qartje. Kaq kam koment, s'kam koment tjetër. Zoti Bardia, ka një afat për kuvendin e Shqipërisë për zonjën Nikola sa i përket kërkesave tuaja dhe më pas keni deklaruar se mund të ketë ashpërsim të protestës dhe aksionit tuaj opozitar. Sot pam elementin e vezës risi. Unë nuk dua të vendos afate apo ultimatume, nuk është ky qëllimi jon. Ne duam që parlamenti të jetë funksional, duam që parlamenti të veprojë sipas kushtetutës dhe rregullores, po e bëjmë këtë betejë që t'i kthejmë normalitetin parlamentit të Shqipërisë, që të jetë vërtet tempulli ku zëri i çdo deputeti, detyra dhe përgjegjësia që kushtetuta i ka ngarkuar çdo deputeti, të ushtrohet pas një pengesë nga vullneti dhe ne kemi 4 muaj që rezistojmë dhe do të vazhdojmë të rezistojmë deri në momentin që kërkesat tona legjitime të përmbushen. Nuk kemi kërkuar asnjë favor, nuk kërkojmë asnjë favor, kërkojmë të kthejmë parlamentin në normalitet. Në normalitet kthehet duke zbatuar rregulloren dhe kushtetutën. Zotë, keni një projekt të gatshëm ju të ngujoheni në parlament? Absolutisht, besoj nuk është sekret tashmë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka diskutuar mbi gjitha opsionet e mundshme të aksionit ton në parlament, por dhe jashtë parlamenti, ku secili prej anëtarëve të grupit ka shprehur gatishmërinë për të shkuar në akte për shkallëzimi, përfshirë ngujimin apo grevën e urisë. Keni një projeksion për aksionin e opozitës në vazhdimsi, nëse vazhdon kjo situatë, majoranca voton, çfarë ka në rendin e ditës, ju ndërkohë protestoni, mund edhe të ngujoheni, seancat mund të zhvendosen në kryesinë e parlamentit, që është precedent që ka ndodhur disa herë. Pakica nuk ka mundësi apo mekanizëm për të bllokuar votimin apo miratimin e ligjeve, qoftë në një situatë normale në kuvend, qoftë në një situatë anormale. Ajo që ne duam t'i transmetojmë çdo qytetari është që deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, deputetët e opozitës, nuk janë aty si një fasadë ndaj regjimit të Edi Ramës. Janë aty për të ushtruar përgjegjësitë që qytetarët i kanë ngarkuar. Ky ka qenë qëllimi i aksionit ton dhe ky do të vijojë të jetë qëllimi i aksionit ton. Kontrolli parlamentar është mision kushtetues i deputetëve të opozitës dhe i kuvendit, do duhet lejohet të ushtrohet. Reforma zgjedhore është interes madhor i qytetarëve shqiptar që në vitin e ardhshëm Shqipëria të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Socialistët thonë se janë komod me këtë kod zgjedhor për shembull. Socialistët gjithmonë me kode apo me zgjedhje që i blejnë përmes parave të incineratorëve apo i fitojnë përmes bashkëpunimit me bandat kriminale kanë qenë gjithmonë komod, jeni dëshmitar nga 2013 deri më sot, pra sa kohë është PS-ja në qeverisje të vendit nuk ka pasur asnjë reform kuptim plot zgjedhore, asnjë reform konsensuale zgjedhore, sepse vetëm mënyrë se si Edi Rama i fiton zgjedhjet është përmes manipulimeve, përmes keq përdorimit të administratës publike, përmes blerjes së votës, përmes përdorimit të grupeve kriminale, që ndihmojnë Partinë Socialiste në zgjedhje dhe pastaj bëjnë investitor strategjik me dokumenta të falsifikuara. Sa ishte në burg, në Shkodër, ishte elementi kyç
i Partisë Socialiste, Plum Gjoka, elementi kyç i fitores së zgjedhjeve të Edi Ramës në vitin 2023 apo në vitin 2021. Në këmbim të mbështetjes për PS-n, Edi Rama kishte firmosur personalisht një status të investitorit strategjik për një person që ishte antar i krimit organizuar. Prandaj nuk e duan funksional kuvendin, prandaj e duan opozitën pa të drejta në kuvend, që të vijojnë të japin statusin investitorit strategjik një herë Olta Gjatshkës dhe pastaj bllokojnë zbatimin e vendimeve gjykatës kushtetuese, një herë tjetër përfaqësuesve të krimit organizuar. Kjo është thelbi i qeverisjes së Edi Ramës. Faleminderit.